Nga 115 km rrugë që kryeministri do që të harxhojë 1.2 miliard euro të paktën për ta ndërtuar atë, më shumë se gjysma e saj është tashmë ekzistuese. Janë 62 km të cilat sot përdoren nga qytetarët shqiptar, që janë ndërtuar me para tona, janë ndërtuar me taksat tona dhe kryeministri dëshiron që t'i fusi pjesë të projektit me lot fier dhe që të na taksoj me tarifën e kalimit të rrugës për një rrugë që ne kemi paguar me taksat tona dhe duhet thjesht mirëmbajtje. Jo thjesht për të rrugë, por për gjithë rrugët e Shqipërisë që vetë kryeministri sot i gjeti momenti që erdhi në drejtinë punëve të ndërtuara nga gjithë qytetarët shqiptar. Nuk mund të ndërtohen rrugë me 20 milion euro kilometri linear siç na prezanton kryeministri ne, aksin e ri, rrugën e re, të dhënë me koncesion me lot fierin. Çdo vendim i ndërmarr nga kjo qeveri gjatë 12 muajve të fundit do të kaloj në sitën e lishmërisë.